Përshëndetje të dashur teleshikues, po japim lajmet në televizionin 4+. Angazhimi maksimal i policisë së komisariatit Lushnjë vendos në pranga 19 vjeçarin Qendezi Zjarrin, i cili dogji 30 hektar toka bujësore në fshatin Toshkës. Është në kërkim personi që punësoj dhe autorizoj 19 vjeçarin për ndezjen e Zjarrit. Policia është angazhuar maksimalisht për të nxjerrë përpara përgjegjësisë penale autorët e veprimtarive kriminale të zjarrvonjes së qëllimshme apo nga pakujdesia. Dezi Zjarr për djegjen e barrave të egra dhe si pasojë përhapjes së flakëve u dogjën 30 hektar me hamull, me vreshta dhe me dru frutor. Për këtë arsye vjet në pranga 19 vjeçari. Shpallet në kërkim një nga pronarët e sipërfaqes së tokës së djegur, i cili kishte punësuar 19 vjeçarin për të djegur barrat e egra. Shërbimet e komisariatit të policisë Lushnjë, si rezultat i ndërhyrjes së menjëhershme për një rast zjarrvonjeje në fshatin Toshkës, kanë arrestuar në flagrancë shtetasin MS 19 vjeç, si dhe kanë shpallur në kërkim shtetasin ED 32 vjeç, pasi 19 vjeçari i punësuar nga shtetasi ED për djegjen e barrave të egra në tokën e pronësit të tij, ju ka vënë zjarrin këtyre barrave dhe si pasojë përhapjes së flakëve, janë djegur 30 hektar me hamull, me vreshta dhe me dru frutor në pronësi të disa shtetasve. Vjen puna për kapjen dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të shtetasit ED. Drejtoria vendore policisë Fier apelon për qytetarët që në asnjë rast të mos ndezin zjarre, pasi ky veprim përbën krim dhe ndëshkohet penalisht, si dhe i fton ata që të denoncojnë në numrin 112 çdo rast të tillë me qëllim ndërhyrjen e menjëhershme për shuarjen e flakëve dhe procedimin penal të shtetasve përgjegjës. Pronarët e vërtet të inceneratorit të Tiranës nuk janë Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, por janë Rama Veliaj dhe Angela Gaçi. Deklaron para gazetarve deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa. Deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa deklaron para gazetarve se pronarët e vërtetë të inceneratorit të Tiranës nuk janë Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, por janë Rama Veliaj dhe Angela Gaçi. SPAK nuk mund na servir si pronar të vërtet Zoton dhe Mërtirin, kur me firmat dhe vulat e tyre mund të provohen Edi Rama, Erion Veliaj, Angela Gaçi. Ata që de facto cilësojnë nga SPAK si pronarët e inceneratorve, sipas Zhupës, nuk ishin fuqi të tjetërsonin procedurat e ndjekura. Zoto dhe Mërtiri nuk mund të ndryshonin praktikën e trajtimit mbetjeve në Tiranë, nuk mund të dërgonin si çka dërguar në fakt Erion Veliaj 4 shkresa për miratimin e koncesionarit. Nuk mund të tjetërsonin para nëse qeveria dhe bashkia Tiranë nuk do t'jepte para për djegje plerash kur djegës nuk ka. Deputetja Zhupa shton se qytetarve të Tiranës, Durrësit e Kavajës, që prej vitit 2018 u janë vjedhur rreth 56 milion euro nga inceneratori jo ekzistent i Tiranës. Si pas të dhënave të drejtorisë thesarit të përpunuara nga Open Data Albania, në periudhën 4 prill 2018, 12 qershor 2023, Bashkia Tiranë ka kryer 150 transakcione me vlerën 56.6 milion euro për llogari të kompanisë Integrated Energy BV SPV. Zonja Zhupa thot se të gjithë ata që sot janë në burg apo në kërkim ndërkombëtar i quani sukses inceneratorët dhe si pasaj edhe Erion Veliaj përmban të njëjtin refren. Instituti Historisë sapo ka publikuar për herë të parë në Tiranë vëllimin dy gjuhësh me studime Marrëdhëniet Shqiptaro-Amerikane në shekullin e 20. 12 autorët shqiptar dhe amerikan besojnë se historia e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane sjell shumë mesazhe edhe për ditët e sotme. Instituti Historisë sapo ka publikuar në Tiranë vëllimin dy gjuhësh me studime Marrëdhëniet Shqiptaro-Amerikane në shekullin e 20. Studiues nga Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës trajtojnë për herë të parë të gjithë periudhat e raporteve dypalshe, nga vendosja e marrëdhënieve diplomatike, ndërprerja e tyre gjatë regjimit komunist dhe deri tek vitet e tranzicionit. 12 autorët shqiptar dhe amerikan janë Janush Bugajski, Bernd Fischer, Elidon Mhili, Afrim Krasniqi, Hamid Kaba, Beqir Meta, Ledja Dushku, Artan Hoxha, Edon Qesari, Valentina Duka, Pranvera Teli, Migena Leskoviku.
Autorët besojnë se historia e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane sjell shumë mesazhe edhe për ditët e sotme. Marrëdhëniet diplomatike mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës u vendosën në fund të korrikut të vitit 1922, ndërsa botimi i Institutit të Historisë është libri pari plot e profesional mbi raportet shqiptaro-amerikane përgjatë një shekulli. Studimet e tyre sjellin një sër dokumentash, gjetjesh dhe tezash të reja bazuar në arkivet e të dy vendeve si dhe shteteve të tjera. Drejtuesi i Institutit të Historisë, Dr. Afrim Krasniqi, thotë se marrëdhëniet shqiptaro-amerikane aktualisht janë të shkëlqyera, por disa politikanë shqiptar shpesh i shohin gabimisht si raporte personale, duke lënë më njanë zbatimin e parimeve demokratike që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja kujton shpesh Shqipërisë si standarde që duhen përmbushur. Libri përmban studime dhe mbi rolin e diasporës shqiptare në SBA dhe strukturën e saj mbi rolin e Federatës Vatra në vite, si dhe ngjarjet kyçe ku ndërhyrjet amerikane kanë lënë gjurmë në historinë e Shqipërisë, e cila sipas tyre duhet shkruar si një pjesë e një procesi dhe jo si një ishu lindar e izoluar. Ndaj studimet e botuara në këtë libër kanë arritur nivel të veçantë shkencor me vlera referuese, sepse përbëjnë botimin më të plot dhe integral për marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Kosova po punon për sigurimin e bazës ligjore për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në veri. Peticioni shihet si mundësi që u ofrohet qytetarëve të komunave për shkarkimin e kryetarëve të tyre. Qeveria e Kosovës është vënë në përpjekje për të siguruar bazën ligjore për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në veri të Kosovës, duke hartuar një dokument që do të mundësonte qytetarëve të komunave shkarkimin e kryetarëve të tyre përmes një peticioni. Grupi punus ka fat një muaj që ta bëj draftin e këtij udhëzimi administrativ, faktikisht ta të përfundojë edhe konsultimet publike dhe mandej të jetë nga një shtatori si udhëzim administrativ në cilin mund të referohen qytetarët që kanë për qëllim organizimin e peticioneve për largimin e kryetarëve. Ministri i Pushtetit Lokal Elbert Krasniqi tha se me këtë dokument pritet të përcaktohen rregullat se si do të organizohet peticioni, i cili sipas tij duhet të shpreh vullnetin e 20% të votuesve të një komune për të patur sukses. Zgjedhjet e reja në veri janë pjesë e hapave për uljen e tensioneve që shpërthyen pasi kryetarët shqiptar që dolën nga zgjedhjet e 23 prillit të bojkotuara nga serbët u dërguan në zyrat e komunave veriore me mbështetjen e policisë. Bashkimi Evropian kërkoi uljen e tensioneve përmes një plani që parashet pezullimin e operacioneve policore në veri. Zhvendosjen e kryetarëve të komunave në zyra alternative dhe shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme me pjesëmarrje të pakushtëzuar të serbëve të Kosovës. Qeveria e Kosovës është pajtuar për hapat e para të uljes së tensioneve, duke zvogëluar praninë e njësive të policisë me 25% në ndërtesat komunale në veri, duke u hapur rrugë zgjedhjeve të parakoshme. Janë dy rrugë për të mundësuar shpalljen e zgjedhjeve të reja, përmes dorëheqjeve të kryetarëve aktual dhe peticionit që sipas autoriteteve në Kosovë do të ishte mënyrë më demokratike dhe do të siguronte pjesëmarrjen e serbëve në zgjedhje. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha javën e kaluar se institucionet po përgatiten për mbajtjen e tyre, por sipas tij, zgjedhjet në katër komunat në veri të vendit nuk mund të mbahen pa u shtensionuar plotësisht situata. Edhe përfaqësues të listës serbe, subjektit politik kryesor të serbëve të Kosovës, kanë thënë se pa shtensionimin e situatës në veri të Kosovës, është e pakuptim të flitet për zgjedhje të reja. Përfaqësues të kësaj liste qëndruan javën e kaluar në Washington për takime me zyrtarët amerikan në kuadër të diskutimeve mbi situatën aktuale në veri të Kosovës dhe mundësitë e uljes së tensioneve. Ambasadori amerikan në Prishtinë tha të martën se është e rëndësishme që situata në veri të Kosovës të shtensionohet më tej, ndërsa theksoi se pret që lista serbe të marrë pjesë në zgjedhjet e reja. Presidenti Zelenski shpreson që samiti për paqen të mbahet në shtator dhe pret që kjo të vendoset nga përfaqësuesit e rreth 40 vendeve në takimin në Arabin Saudite këtë javë. Presidenti i Ukrainës Zelenski tha se shpreson që këtë vjeshtë të mbahet një samit paqeje dhe se bisedimet në Arabin Saudite këtë javë janë një hap drejt këtij qëllimi. Zelenski tha në një fjalim para diplomatëve Ukrainës se rreth 40 vende do të përfaqësohen në takimin në Arabin Saudite, duke theksuar se po punohet që samiti paqes të mbahet brenda vjeshtës. Presidenti i Ukrainës tha gjithashtu se vendimi për fillimin e negociatave të antarësimit të Ukrainës në Bashkimin Evropian duhet të merret nga Këshilli Evropian deri në fund të vitit. Detyra e të gjithëve atyre që punojnë në kryeqytetet vendeve dhe institucioneve të bashkimit evropian është integrimi maksimal i mundshëm për hir të sigurisë së përbashkët dhe zhvillimit të përbashkët. Në fund të vitit, Këshilli Evropian duhet të miratojë vendimin për fillimin e negociatave për integrimin e shtetit tonë dhe nuk ka asnjë alternativë për këtë, tha Zelenski, duke shtuar se një paketë e re sankcioneve evropiane kundër Rusisë duhet të zbatohet në shtator. Presidenti i Ukrainës deklaroi gjithashtu se deri tani 12 vende janë bashkuar deklaratës së G7-s për garancitë e sigurisë për Ukrainën.
Faleminderit që na ndoqët. Miru pafshim.